Rusia mund të tërheqë njohjen e pavarësisë së Litonisë, Letonisë, Estonisë dhe Ukrainës në të ardhmen. Lajmi bëhet me dije nga kreu i Dumës shtetërore ruse, Yevgeny Fodorov. Zyrtari rus paraqiti një projekt ligj për anullimin e rezolutës së Këshillit Shtetëror të Bashkimit Sovjetik për njohjen e pavarësisë së Litonisë. Moska pretendon se vendimi është i paligjshëm duke qenë se është marrë nga një organ antikushtetues në kundërshtim me disa nene të kushtetutës së Bashkimit Sovjetik. Sipas projekt ligjit, Litonia tani është e rrezikshme për Rusinë për shkak të situatës në rajonin e Kaliningradit dhe konfrontimit me NATO-n dhe SHM-n. Fodorov thot megjithatë se Rusia nuk do të ndalet vetëm tek Litonia, por se do të tërheqë edhe njohjen e pavarësisë të vendeve si Letonia, Estonia dhe Ukraina. Ne do të aplikojmë për rikthimin e territoreve të tjera. Ukraina, për shembull, gjithashtu u largua ilegalisht nga Bashkimi Sovjetik, pretendon zyrtari rus.